Në 45 vite, Gazmend Golemi është ngjitur në skenë duke sjellë emocione për shikuesit. Këtë radhë në Lezhë organizuan një shfaqje ndryshe, vallën popullore, mjeshtri e kërceu në nderim të nisjes së karrierës së tij më shumë se 4 dekada më parë. Traditën ja ka kaluar brezave që mrekullisht vallën e hodhën në skenën e madhe. Nuk mungoi as 4 stinët e Vivaldit. Interpretimi i këngëve të viteve të para pas rrëzimit të diktaturës solli emocione. Mjeshtri i madh i valleve popullore, folklorike, por jo vetëm, Gazmend Golemi, nuk i fsheu emocionet, ndërsa theksin e vuri tek përgatitja e të rinjve. Ne japim art dhe kulturë që të mësojnë traditën shqiptare që mos ta humbin. Kryesoria është 45 vjetun ka mësu vallën popullore, folklorike, të këto fëmijë të mrekullueshëm që me pasion përfaqësojnë edhe shtetin jashtë duke ruajtur vlerat historike, kulturore, koreografike. Për kontributin në 45 vite karrierë, Bashkia e Lezhës i akordoi koreografit Gazmend Golemi certifikatën e mirënjohjes. Maestro Golemi u ngjit për herë të parë në skenë në moshën 6 vjeçare.